shkurtra në pushtet, sepse gjithnjë më shumë dëmi po shzjerohet dhe ne po humbim çdo lloj aset. Humbim aset, Butrinti nuk është më sepse do ndërtoj Damiani. Tani do azgjësojmë portin e 2400 vjeçar të Durrësit. Pra atë që se bëri Aleksandri i Madh, atë që se bëri Pompei, atë që se bëri Kostandini, atë që se bëri Turku e Dreqi me Birin, vjen e bën e Tirana. Dhe thot, nuk kemi më nevojë për një port neve, që është porti kryesor, hyrja kryesore, ndoshta e rajonit Ballkanit në raport me Perëndimin, sepse do ndërtoi një arab Cavila, i cili na del dhe na thot dje që do jetë dhe pjesë shteti. Po si çfarë do bëj shteti këtu? Përveç se do fali tokën që është pronë publike me 1 euro, unë nuk e di se çfarë aksioni do ketë shteti këtu. Dhe prapë për këtë nuk flitet, dhe prapë neve na del na thot Rilinda që duhet të flasim çik për dosjet. Dhe deputetet e Partisë Demokratike, ose më saktë deputetët që kanë marrë mandat nga Partia Demokratike vazhdojnë lojën për ta çuar më tej. Dhe po të shikoni reagimet e këtyre, sidomos reagimin e Enkeleda Libeaj, dhe i ftoi të gjithë demokratët ta shohin. Para një dy javësh ai ka patur një reagim i cili në thel po ta demantosh tenton që Partinë e Lirisë dhe Partinë Demokratike, atë që duan demokratët, ta mos ta lejoj në të futet në zgjedhje duke përdorur premisa dhe artifica boshe, të cilat sigurisht që suflerohen nga regjimi në pushtet. Pra kjo është situata dhe kjo është panorama që unë shoh dhe betejë që ka opozita përballë. Pra jo vetëm betejë me majorancë, por ka betejë edhe me kandrat që vegjetojnë brenda saj, duke u vetë quajtur deputet, kryetar grupi, apo edhe kryetar partije. Po kësa nuk ka çfarë të bëjë shumë Partia Demokratike apo jo. Të paktën deri në fund se legislatura, ajo ka grupin do të ketë të ndarë. Unë mendoj që Partia Demokratike ka dhe gjithë forcat opozitare që betojnë, se ka dhe ca forca opozitare që kanë filluar të dredojnë, që u pëlqen më shumë flasin për dozën sa të bëjmë opozitë. Po besoj do vjerë momenti të flasim edhe për ta. Po, unë mendoj që minimalisht Partia Demokratike duhet vazhdoj të forcoj si më në raportin e saj dhe Partia Lirisë me qytetarët. Sepse unë mendoj që vërtet qytetarët janë, si më ka shumë qytetarë të vetëdijshëm dhe janë ato 630.000, më falë 730.000 që edhe me një opozit flegmatike dhe të marketuar të shqitur nga mjesit deri në darkë nga Lulzim Basha, sërisht thanë që ky vend ka nevojë për opozit. Ajo është baza ku duhet nisi ndërtimi i aksionit dhe i qendresës. Sigurisht që, si më thënë, regjimi komunist, qytetarët duhet ta dinë, në vetë vete ishte i lishëm, por nuk ishte legjitim. Sepse edhe vrasjet, edhe internimet, edhe dëbimet, edhe të gjitha këshia që përdoja i regjim, me azisimin e qindra mija shqiptarve, në thelba ta e në bërë me ligjet e kohës. Po problemi është që ne ishë jetonim një vënd që ishë diktatur e proletariatit. Ishë një vënd ku s'kishtë e vënd për mendim të lirë. Ishë një vënd ku s'kishtë e vënd për opozit. Dhe të një të njëgjë, me metoda modern, duke përdorë dhe dzimbel, apo bedel, brenda opozitës, po tenton të bëhet dhe kërë regjim tani. Problemi është që shqiptarët duhet të vendosin, nëse duhet të pranojnë këtë gjënë, që këtu tjetë vetëm e Tirana dhe bedelet e ti, apo të ketë majorancë dhe opozitë si shka funksionuar deri dje. Pra këtu pastaj duhet të thirret populli në kaos. Pra në qofë se këtu përdorin institucionet, duke përdorin lishmërinë e tyre, për të delegjitimuar dhe për të azgjësuar opozitën, atëherë pastaj është në dorën e popullit. Dhe këtu pastaj llogaritë do bëhen ndryshe, po unë shpresoj që mos shkohet atje se kjo nuk do të jetë më të mirë në vendit, po të këto gjëra të zgjidhen, si më thënë, dhe të ketë reflektime, që betejat bëhet aty ku është për të bërë, dhe ashtu siç është për të bërë, dhe jo duke tentuar, duke mëtuar azgjësimin politik të opozitës. Sepse kjo qeveri dhe ky regjim, më saktë, për mua i ka gjithë fuqitë financiare, edhe të gjithë fuqinë që buron prej propagandës për ta bërë këtë gjë. Shpresoj shumë që kjo që gjëtë mos ndodhi, ose pastaj do duhet të kalem në fazën tjetër që na kujton ca kohra tjera që nuk duam që të rikthehen prapë Shqipëri.